Në Shqipëri, vetëm në 6 muajt e parë të vitit 2022 u regjistruan 60 biznese të huaja. Lajmi u bë me dije nga Ministra e Financave dhe Ekonomisë Delina Ibrahimaj, gjatë prezantimit të raportit për klimën e biznesit në Shqipëri. Ne po punojmë mbi strategjinë e zhvillimit të biznesit në tërsi dhe po punojmë për ta plotësuar e për ta implementuar atë. Ne po punojmë për një strategji të qartë për të tërhequr edhe sipërmarrësit në industrinë e kapitalit. E pyetur për projekt ligjin për amnistin fiskale, Ibrahimaj e cilësoj si një instrument të rëndësishëm në luftën ndaj informalitetit, pavarësisht kritikeve që pretendojnë si ligji do të amnistoj pasurit nga të ardhurat kriminale. Për ne ky duhet të jetë viti zero. Nga krau tjetër është edhe situata ekonomike me të cilën po përballemi, ku është e vështirë të gjesh investime, teksa pasiguria për të ardhmen mbetet e madhe. Çka na jep ne iniciativë edhe më shumë për ta implementuar këtë ligj. Për të mos patur problematika, ne kemi ndërtuar të gjitha sistemet e duhura për të gjurmuar çdo para të dyshimt. Duke ju referuar dhe raportit të shoqatës e investitorëve të huaj, Ibrahimaj e pranoi se problem mbetet aksesi në puni të kualifikuarve, por sipas saj, adresimi kësaj problematike po realizohet përmes përgatitjeve të studentëve në fushën e IT-së dhe digitalizimit, si dy nga fushat më të kërkuara në tregun e punës.